Ndërtimi i rrugës së re në spital të Durrësit nuk po pritet mirë nga banor e tregtar të zonës. Duke mos qenë dakord për bordurat që ndajnë korsit e rrugës, që si pas tyri i pengon në jetesën e përditshme, për të kaluar nga njëra anë në tjetrën, u ngritën në protest. Për tregtarët, ky investim nuk do të rris standardet e jetesës, por do të ul numrin e blerësve tek ta. Distanca shumë e gjatë, edhe nuk mund të kalojmë krahun tjetër. Kjo në gjatësinë e vet që mund të jem mbi 200 biznese domethënë që funksionojnë në krahun tjetër të rrugës. Sa të shkojë një interesuar për bizneset tona aty poshtë e rotonda, e ka humbur interesin për çfarë është nisur, ka shkuar diku tjetër. Kështu që edhe ne jemi qytetarë të zonës, jemi bizneset të zonës i paguajmë, nuk është pa drejtë që ne të përjashtohemi nga kjo punë. Bashkarisht ata kërkojnë të paktën 2 pika kalimi në rrugë. Për 2 pika daljesh në dy segmentet, njërën e kemi kërkuar të pjesa e nën stacioni dhe një të pjesa e urës. Ne u bëmë shumë po, që s'po punojnë. Fakti par ka qenë pjesa e rrugës, që nodhi u prish, dhe të rrugullim, dhe të lëmë hapsire, dhe të bëmë më mirë. Në fakt nuk u bëmë më mirë, u bëmë më kesh. Duke vonë këto trafik ndarësit në mes, ne s'po punojnë të mirë. Po në Durrës në lagjën 5 shfaqet një tjetër shqetësim. Banorët denoncojnë për një puset ujërave të zeza, e cila është dëmtuar dhe ka ndotur gjithë zonën. Këtë po i paguim, gjelbrimi, taksa, pastrimi. Unë kam qënë 2018-ën që jam këtu aktualisht dhe është po kjo situatë. Vjen bashkia, interesohet, e shblokon, ajo pra për 3-4 ditë është po e njëta situatë. Na largon klientelën. Pacientëve nuk afrohen për shkak koronës, është mëse normale, nuk vinë në klinikë. Na mbyti era keqe, vin këtu sa e shofin kot, vin me një cop litar, kështu me një cop hekur, as e hapin asgjë. Report TV ka kontaktuar edhe me përfaqësues të ujësjellës kanalizimeve të qytetit bregdetar, të cilët e pranojnë situatën, por zgjidhjen e shikojnë tek ndërtimi i një rrjeti të ri kolektorësh, gjë që për momentin është e pamundur të realizohet.